أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Xhamia e re në fshatin Kallnik është ndërtuar në një kohë të vështirë, siç ishte pandemia globale e COVID-19, e cila ka një rëndësi të veçantë për besimtarët e kësaj zone. Edhe pse pandemia kishte përhapur pasiguri dhe mbyllje të shumta, një grup i angazhuar besimtarësh dhe donatorësh vendosën të fillojnë ndërtimin e një xhamie të re për besimtarët musliman. Ky projekt ka filluar në një periudhë ku shumë aktivitete të tjera ishin pezulluar ose kufizuar, theksoi imami i xhamisë Omer Dauti. Megjithatë, dëshira për të pasur një vend të shenjtë ku mund të mbaheshin faljet e përditshme dhe ngjarjet fetare, i shtyu njerëzit të vazhdonin punimet, duke e bërë ndërtimin e kësaj xhamie një projekt me shumë kuptim, sidomos në atë kohë sfiduese. Xhamia e re në fshatin Kallnik, për nga hapësira është një ndër xhamit më të mëdha në Tetov dhe Mëgjër, theksoi imami i xhamisë Omer Dauti. Gjithashtu xhamia tani ka një arkitekturë moderne, duke ruajtur gjithashtu elemente tradicionale që e karakterizojnë ndërtimin e xhamive në rajonin e Ballkanit. Xhamia është projektuar me materiale cilësore, duke siguruar që të përmbush kërkesat e kohës dhe të ofrojë kushte të mira për besimtarët musliman, si dhe për të organizuar aktivitete fetare. Nuk është xhami e vetme, kemi edhe një xhami tjetër, por që për momentin themi nuk është në funksion. Bëhet fjalë domethënë për xhaminë e vjetër, është pak më lart domethënë se xhamia ku gjendemi ne. Është një xhami e vogël, mirë po mbaj mend kur kemi bërë hapjen solemne të xhamisë, kam pas thënë që xhamia e vogël e ka ndërtuar këtë xhami të madhe. Vërtet që ka qenë e vogël, por bereqeti dhe risku i asaj xhamie ka qenë shumë i madh. Për shkakun se janë bërë shumë aktivitete, janë bërë shumë punë, ka pas shumë bereqet dhe si rezultat i aktiviteteve që i kemi pas tek xhamia lart, erdhëm dhe zbritëm poshtë për të bërë këtë xhami. Pse këtë xhami? Për shkakun se xhamia lart në kohën kur është ndërtuar ka qenë një nga xhamiat më të bukura dhe më të mira në rajon, por në bazë të numrit të shtëpive në kohën kur është ndërtuar ajo, flasim domethënë nga vitet 85-90, numri i shtëpive domethënë në fshat ka qenë shumë i vogël dhe në atë kohë ka qenë mjaftueshme domethënë për atë numër të banorëve të fshatit dhe i ka plotësuar të gjitha kushtet. Por me zgjerimin e fshatit, pastaj domethënë pjesa dërmuese e fshatarëve domethënë parapëlqen pjesën rrafsh poshtë domethënë për ndërtuar shtëpi, ajo domethënë ngelet lart dhe prej xhamisë lart domethënë nuk ka shtëpi, ishte domethënë objekti i fundit domethënë xhamia. Kishim vendin këtu domethënë që jemi, pastaj domethënë e bukura dhe e mira e krejt kësaj është se ndoshta kamermani do të na ndihmojë që ta kapë edhe pjesën e shkollës, se xhamia pa shkollën, domethënë atje përgatiten, atje domethënë marrin hapat e para dhe lidhshmëria kur do të jetë në nivelin e duhur mes shkollës dhe xhamisë, padyshim domethënë që aty do të dalën njerëz të suksesshëm dhe do të dalën gjenerata të forta dhe të fuqishme. Xhamia është filluar të punohet në kohën kur njerëzit kishin problem dhe ishte ajo kriza e virusit korona. Pikërisht domethënë në atë kohë kemi filluar me ndërtimin e xhamisë. Mbaj mend domethënë që nga bisedat që bëheshin në shoqërinë në mesin tonë, po edhe ne kishim det, kishim gajle se njerëzit kanë krizë tjetër, kanë probleme tjera, ne fillojmë xhami. Pastaj është interesant se edhe pas kësaj pjese domethënë të xhamisë filloi domethënë lufta mes Ukrainës dhe Rusisë, dhe ajo ishte një krizë tjetër. Pse i përmendi domethënë këto dy detaje, virusin edhe luftën, për shkakun se kriza ishte në nivel, por se besimtarët, popullata jonë, njerëzit tonë, janë aq shumë dordhanë dhe janë aq shumë bomirës, sa që jo kjo xhami me këto kushte, me këtë pamje që e ka,
por nuk ka ngel xhami që të fillohet, të punohet dhe ngelet në mes. Dhe kjo fal kujt? Fal njerëzve, atë që ne themi xhamatit ton, të cilët asnjëherë nuk kanë lënë që projektet e hajrit dhe të dobishme që të ngelin në mes. Andaj domethënë me një intensitet fuqishëm të fortë është punuar, nuk ka pas domethënë asnjë ndalesë përveç se deshti Zoti i Madh, domethënë një nga njerëzit të cilët ka qenë që në fillimin e punimeve, domethënë ka qenë me detyrën më të rëndë, domethënë njeriu i cili është fokusuar që nga mëngjesi deri në mbrëmje domethënë të punon për këtë xhami, që të arrin të përfundojë kjo xhami, ka ndruar jetë domethënë si rezultat i një incidenti që ndodhi domethënë këtu në të djatën tonë. Shfrytëzoj nga rasti ta lut Zotin e Madh që ta shpërblej me të mirat e tij dhe ta jetë prej banorëve të xhenetit. Ai domethënë ka ndruar jetë, ka qenë një nga njerëzit që ka investuar shumë domethënë në të gjitha format për këtë. Aty kemi pasur domethënë një ndalesë. Pastaj domethënë ka filluar deri në përfundimin e punimeve, ende nuk i ka bërë xhamia domethënë 2 vjet, në verën që presim domethënë të vijë, bëhen 2 vjet nga hapja e xhamisë. Arkitekt kemi pasur domethënë Afrim Shatkën, që vlen potencohet puna e tij e madhe që ka bërë, investimi domethënë dhe kujdesi i madh që ka pas gjatë gjithë kohës që është punuar. Është një nga xhamiat më të mëdha, në mesin e xhamiave më të mëdha domethënë në Tetov dhe Mëgjër. Kemi domethënë pjesën lart domethënë ku shërben për të falur namazi. Pastaj domethënë kemi pjesën poshtë domethënë ku kemi një hyrje domethënë që ka një restorant, kemi bibliotekën e xhamisë, kemi zyra domethënë për kryesin, për imamin, për zyra për kurorëzime, domethënë kemi klasën e nxënësve, kemi domethënë hapësirë speciale për gjinin femrore, ku kanë edhe parkingun e vet domethënë, ku nuk kanë domethënë ndonjë qasje përzierje me gjinin mashkullore, brenda domethënë i kanë banjot, i kanë garderobën, i kanë të gjitha, kemi hapësirë domethënë për shërbimin e varrezave, thjesht fal Zotit, fal donatorëve në këtë xhami domethënë nuk ka edhe diçka tjetër që mund të themi krejt në rregull, por sikur të ishte edhe kjo do të ishte edhe më mirë. Elhamdulillah, domethënë çdo gjë është në nivelin e duhur. Imami i xhamisë Omer Dauti theksoi se Zoti na ka dërguar një muaj të shenjtë për të na mundësuar ndryshimin e vetvetes dhe të qëndrimeve tona ndaj të tjerëve. Ai gjithashtu tha se një nga mesazhet kryesore të këtij muaji është se ndryshimi i mendimeve dhe qëndrimeve ndaj të tjerëve është një hap i rëndësishëm drejt arritjes së faljes dhe mëshirës së Zotit. Njeriu brenda muajit të bekuar të Ramazanit ka mundësi për të ndryshuar nga gjendja në cilën është në një gjendje më të mirë. Në gjendjen cilën është. Çdo njeri nga ne e dim, domethënë në raport me Allahun dhul xhelal, si jemi dhe ku duhet jemi. Çdo njeri nga ne dëshirojmë që të jemi më të mirë, por kemi pengesa për të arritur deri tek më e mira. Allahu dhul xhelal na ka dërguar një muaj si mundësi më të mirë pa asnjë pengesë në rrugë për të arritur synimet dhe qëllimet tona. Nga ndryshimet që njeriu duhet të kërkojë brenda muajit të bekuar të Ramazanit, padyshim një investim shumë i bukur dhe shumë i mirë që mund të bëjë njeriu në veten e tij është edhe mendimi i mirë për njëri tjetrin. Kur flasim për mendimin e mirë për njëri tjetrin, dua të këshilloj veten dhe të gjithë ata që janë duke na ndjekur, jemi duke folur për një temë e cila është arrosyeja bazë për të përfunduar në xhenetin e Zotit. Synimi dhe qëllimi i çdo njërit prej ne në jetën e kësaj dhunjoje padyshim është pikërisht kjo. Po të ndalemi të shohim historinë e të dërguarit të Zotit, do të shohim se në një rast caktuar në jetën e tij, i dërguari i Zotit, derisa qëndronte brenda në xhami me shokët e tij, do t'ju thotë shokëve të tij, njeriu i cili tani do të hinë në derën e xhamisë është prej banorëve të xhenetit. Dhe hin një person, jo shumë i njohur për sahabët, për shokët e të dërguarit të Zotit. Mirë po i dërguari i Zotit tha një fjalë shumë të madhe. Dikush nga sahabët dhe të tillë ishin shokët e të dërguarit të Zotit, kur dëgjonin për dikënd se ka fituar një shpërblim të caktuar tek Allahu, ata interesoheshin që të njëjtën gjë ta bënin edhe ata, njëjtë siç duhet jemi edhe ne sot, në momente të caktuara kur dëgjojmë për vepra të cilat kanë shpërblime të mëdha tek Zoti, duhet fokusohemi që t'i bëjmë edhe ne ata.
Dhe dikush nga sahabët e gjeti një formë, u mundua që të bëjë diçka që të jetë mysafir tek ky person. Ju ankua diçka se kishte probleme në familjen e tij dhe kërkoi që ta bëj konak ai, domethënë të qëndroj tek ai. Dhe normal e pranoi, por qëllimi i tij domethënë ishte vetëm një, të shoh ky person për cilin tha i dërguari i Zotit se është prej banorëve të xhenetit, çfarë bën. Interesanti është se nuk vërejti ndonjë vepër të caktuar të madhe që bënte ai, domethënë ndonjë namaz shtesë, ose ndonjë agjerim shtesë, ose ndonjë ndihmë nevojtarëve shtesë. Domethënë bënte një jetë shumë normale dhe një jetë shumë të thjeshtë. Pas 2 ose 3 ditëve, shkoi dhe i tha, vëllau im, nuk është arsyeja ajo për cilën thash që unë kërkova të qëndroj tek ti, por arsyeja e vërtetë është se i dërguari i Zotit për juve tha një fjalë shumë të madhe, tha se jeni prej banorëve të xhenetit dhe mua më intereson cila është vepra dhe puna që ti e bën. Dash Zoti që këtë mesazh ta marrin gjithë ata që na ndjekin dhe dash Zoti që me këtë mesazh të jetojmë të gjithë ne. Nga se ky mesazh po që se kuptohet drejt nga ne, le që nesër do të jetë arsye për të fituar xhenetin e Zotit, po për Zotin e madh. Do të jetë arsye që ne të jetojmë të qetë dhe të jetojmë rahat në jetën e kësaj dunjaje duke i shijuar të mirat që Zoti na i ka dhënë. Ky tha, siç e pa, nuk është se bëj diçka të veçantë, por mendoj që Allah më ka falë një mirësi, gjithmonë Allahu më ka falë një mirësi dhe unë këtë mirësi e gëzoj dhe kjo mirësi është arsye që unë jam i qetë, jam i lumtur dhe jam rahat. E tha, cila është ajo? Tha, kur vjen mbrëmja dhe para se të bie të flej, kontaktin që e kam pas brenda ditës me njerëzit, dikush mund të më ketë qortuar, dikush mund të më ketë thënë ndonjë fjalë që më ka mërzitur, dikush mund më ketë gënjyer, dikush mund të më ketë bërë padrejtësi, por unë nuk guxoj që të shkoj në gjumë pa ju a bërë halal të gjithëve. Dhe pa më menduar mirë për gjithë ata që më kanë bërë, thjesht pa i arsjetuar vëllezërit dhe shokët e mi. Dhe sahabi, shoku i të dërguarit të Zotit në fjalë, e kuptoi domethënë cila ishte arsyeja pse pejgamberi alayhis salam tha që është prej banorëve të xhenetit. Shikon, në shikim të parë duket shumë e thjeshtë. Të shkojnë në gjumë, të flej, edhe t'ju a bëj halal të gjithë njerëzve. Nëse kthehemi në veten tonë, do ta shohim se është një punë bajgi e rëndë, është një punë bajgi e vështirë. Nëse ndalemi tek vetja jonë, çdo njëri të mendojmë për unin tonë, do të shohim se në shumtën e rasteve ajo që na lën neve pa gjumë është mendimi i keq që kemi për dikën dhe pastaj fillojmë të mendojmë për atë dhe fokusohemi ose ndalemi për të menduar çdo fjalë që na ka thënë ai. Dhe në momentin që ja lëm këtë hapësirë mendjes, gjithmonë domethënë do të shkojmë nga e keqja për të menduar dhe kjo pastaj do të na armiqësojë me njerëzit. E Zoti, krijuesi i gjithësisë, ai që na ka urdhëruar për çdo mirësi në jetën e kësaj dunjaje, ai që na ka urdhëruar për çdo mirësi edhe për jetën e kësaj dunjaje edhe për botën tjetër, në Kur'an do të gjejmë se Allah ju drejtohet besimtarëve me shprehjen, me thirrjen ja ayyuhalladhina amanu. Për dallim nga thirrjet ja ayyuhan nas, o ju njerëz. Ktu do të thonë Zoti ju drejtohet vetëm atyre që kanë besu, nga se për ta praktikuar urdhrin që do të pasojmë mbas kësaj thirrje, mund ta bëjnë vetëm besimtarët. Ndaloni së menduari keq për njëri tjetrin. Për shkakun se të menduarit keq për njëri tjetrin, juve do t'ju shojnë në gjëra të gabuara. I dërguari i Zotit në lidhje me këtë thot, largohuni nga dyshimet dhe nga të menduarit keq, sepse shumica e dyshimeve janë të gabuara. Edhe pastaj vazhdon domethënë hadithi, mos xhelozoni njëri tjetrin, mos e urreni njëri tjetrin, mos ja shpalosni mëkatet njëri tjetrit, mos gjurmoni pas gabimeve të njëri tjetrit dhe përfundon këshillat e dërguarit të Zotit, jetoni si vëllezër me njëri tjetrin. Për të jetuar si vëllezër me njëri tjetrin në jetën e kësaj dunjaje, duhet kthehemi tek fillimi i thirrjes. Ndaloni të menduarit keq për njëri tjetrin. Kohën në cilën jemi duke jetuar, atë çfarë jemi duke parë tek muslimanët, duke filluar nga ndarësitë, ndarjet mes njëri tjetrin, armiqësitë me njëri tjetrin, arsyem se nuk flasen me njëri tjetrin, do ta shohim se e gjithë kjo vjen si rezultat i kujt? Vjen si rezultat i fillimit të mendimit keq për njëri tjetrin. Pastaj ne jemi njerëz të cilët themi se jemi në rrugën e të dërguarit të Zotit. Shembull, model në jetën tonë kemi pejgamberin e Zotit.
Dhe nuk do të arrijë njeriu të jetë i suksesshëm në jetën e kësaj dunjaje përveç se në momentin kur shkon pas rrugës së të dërguarit të Zotit. Të dërguarin e Zotit e maltretuan, e ofenduan, i thanë gjëra nga më të rëndat për ta poshtërsuar atë, e larguan edhe nga vendlindja, nga Mekja, e dëbuan në Medine. Dhe pas 10 viteve do të kthehet përsëri i dërguari i Zotit, por tani do të kthehet si udhëheqës i tyre. Dhe kishte në dorë mundësinë për t'i dënuar krejt atë çfarë e bën. Çfarë bëri i dërguari i Zotit? Tha jeni të falur të gjithë. Dhe për Zotin e Madh nuk ndodh që njeriu t'i falë të tjerët përveç se para se gjithashtu duhet të ketë mendim të mirë për ata. Shkojnë në Taif, në një qytet afër Mekës, me mendimin dhe me shpresën se njerëzit dhe populli i Taifit kanë për ta pranuar, kanë për ta dashur, kanë për të praktikuar atë çfarë ai thret. Mirë po, ata e dëbuan, e gurzuan, e maltretuan, e nënçmuan dhe në një moment kur nga trupi i tij nuk kishte pjesë ku nuk dilte gjak, i lodhur, i mërzitur, i brengosur, vjen Xhebraili, melaqa më e madhe e Zotit. Vjen me një melaqe tjetër e cila është përgjegjëse për kodrat dhe ishin në shërbimin e të dërguarit të Zotit. Dhe i thanë, vetëm fol këta njerëz që të gjuajtën me gur, ti kaploj dënimi i Zotit dhe Zoti ti gjuaj me kodra. Imagjinoj dërguari i Zotit edhe në këto momente tha, jo, ndoshta fëmijët e tyre kanë për të më besuar. Dhe kështu ndodhi. Shiko, fëmijët e tyre kanë për të më besuar. Dhe nuk e thot njeriu këtë fjalë përveç se të ketë një mendim të mirë. Andaj Omeri radiallahu anhu thonte, mundohem me çdo kusht që ti arsjetoj gabimet e vëllezërve të mi. Ibn Sirini në një thënie tjetër thot, le që i arsjetoj gabimet e vëllezërve të mi. Mundohem gjej një rrugë për t'ju falur atë çfarë ata kanë bërë kundër meje. Por edhe nëse i shoh me sytë e mi se janë duke gabuar kundër meje, do të shkoj do të flas me ata vetëm e vetëm që të mos armiqësohem me ta. Prandaj, dua ta përfundoj këtë këshill të shkurt Ramazani me thënien e Imam Shafiut radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, e që të jetë një këshill që do të na shoqërojë neve brenda muajit Ramazanit dhe ne të fokusohemi ta lutim Zotin që na shoqërojë me mendime të mira, se mendimi i mirë në kokën tonë fillimisht është qetësi shpirtërore për ne. Është arsye për të qenë të lumtur ne, është arsye për të pasur paqe shpirtërore ne. Dhe thot Imam Shafiu, një nga arsyet bazë e përfundimit të mirë nga jeta e kësaj dunjaje është nëse njeriu sa është gjallë ka mendim të mirë për të tjerët. Shiko, thot i dërguari i Zotit, si e keni jetën, do ta keni edhe përfundimin. Dhe si e keni përfundimin, do ta keni dalin para Zotit. Në qoftë se njeriu ka pas mendim të mirë për njerëzit, mendimi i mirë për njerëzit ka bërë që ai njeri të jetojë në paqe me njerëzit, të jetojë rahat dhe të jetë i lumtur me njerëzit. Kjo do të jetë arsye që njeriu të ketë përfundim të mirë, dalje të mirë nga kjo botë. Dhe kur do të del me një dalje të mirë që Zoti do të jetë i kënaqur me të, padyshim që ai do të jetë i kënaqur edhe nesër me shpërblimin që Allahu ka përcaktuar për të. Prandaj lut Zotin e Madh, gjithë ata që janë duke na ndjekur, para se gjithash Allahu të na e pranojë agjërimin, Allahu të jetë i kënaqur me këtë vepër dhe me këtë punën tonë dhe dash Zoti mas si rezultati i kësaj vepre të na mundsojë që të instalojmë në trunin tonë mendim të mirë për tjerët dhe ky mendim të jetë arsye e lumturisë të jetës tonë. Ky muaj është një mundësi për t'i dhënë një drejtim të ri jetës sonë, për të pastruar zemrën nga ndjenja e urrëties dhe mosmarrveshjeve dhe për të ndihmuar qëndrimin tonë ndaj njerëzve të bëhen më të butë, më të ndjeshëm dhe më të hapur për mirësinë.
Thank